Mi mbrëma të nderuar shikues të adysinen të njemi me kushtet e motit që sjell kjo fundjavë, cila do sjell temperaturat të larta, por rrebeshe. Rrebeshe kryesisht në skajin verior, shumë të pakta rrebeshet në jug, akoma më të pakta rreshtjet në zonën qendrore, ndërsa termometri luhatet nga 3 deri në 20 apo 21 gradë Celsius. Era sot, por edhe gjatë ditës së shtunë do të jetë mesatare dhe shpesh here fort me drejtim jugor, dallëzimi në ditë të hapur do të jetë mbi 5 ballë. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesër mbetet një pjesë e Shqipërisë me kthjellime të shkurtra, vranësira të shpeshta, ndërsa vranësira dhe rreshtet do të ketë kryesisht në veri dhe në skajin jugor të territorit shqiptar. Duke i afruar mesditës, rreshtet zgjerohen në territor. Për sa i përket vlerave termike, ka një tjetër rritje të temperaturave në orët e mëngjesit, nga 3 në 5 gradë Celsius shënon termometri minimal në zonat malore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri i mëngjesit ngjitet deri në 9 apo 10 gradë Celsius. Në pjesën e dytë të ditës kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, rrjedhimisht kemi rrebeshe të shpeshta të shiut në veri dhe në zonat jugore, shumë të pakta rreshjet në sasi, por edhe më të rralla në zonat qendrore. Për sa i përket vlerave termike, me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, termometri do qëndrojë në vlera mjaft të larta. 15-16 gradë Celsius maksimumet në zonat malore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri luhatet nga 19-20 në brendësi të territorit deri në 21 gradë Celsius në vijën bregdetare. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vim? Mbetemi në kushtet e motit paqëndrueshëm dhe gjatë së ditës së diel pjesërisht dhe të hënën, e diela në pjesën e parë të ditës do të ketë prezencë së rreshtjeve dhe më pas nga mesdita dhe në vim presim përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, vranësira prezente dhe rreshtje të pakta gjatë pjesës së dytë të së dielës dhe përgjithsisht të hënën e marta nuk do të ketë rreshje. Për sa i përket vlerave termike, mbetemi në vlera termike mjaft të larta, nga 2 vlera më ulët për treditorin e ardhshëm deri në 20 apo 21 gradë Celsius maksimumi deri ditën e martë. Çfarë do të ndodhë në Ballkan për këtë fundjavë? E njëjta situatë për Malin e Zi, madje akoma më e përkeqësuar situata për ditën e nesërme. Gjatë gjithë ditës rrebeshje të shpeshta shiu, por edhe rreshtje të dëndura dobore në zonat malore të Malit të Zi nuk paraqitet në këto kushte. Kosova në gjysmën perëndimore do të ketë prezencë vranësirave dhe të rreshjeve, ndërsa pjesa më e madhe e Kosovës do të mjaftohet me kthjellime të shkurtra, vranësira të shpeshta por pa rreshje. Edhe Maqedonia e Veriut do të ketë prezencë rreshje vetëm në zonat perëndimore të saj, pjesa më e madhe e Maqedonisë mbetet me vranësira dhe pa rreshje. Për sa i përket vlerave termike, ka rritje të temperaturave edhe në rajon ku minimumi në Malin e Zi do shënojë rreth -2-3°C. Ndërsa maksimumet ngjiten mbi 17 gradë Celsius, Kosova nesër pritet të shënojë nga 0 vlera me ulët në skajin verior deri në 14 apo 15 gradë Celsius. Edhe Maqedonia e Veriut gjatë orëve të para të ditës nuk do të zbrez nga një vlerë prej 0 gradësh, ndërsa maksimumi 16 gradë Celsius. Të hedhim një vështrim në kontinentin evropian. Cilat do të jenë kushtet e motit për 24 orët në vim dhe në fakt ka një përmirësim të situatës në gjysmën veriore të kontinentit. I gjithë aktiviteti i atmosferës është zhvendosur në zonat jugore të kontinentit, përjashtuar jugun e Francës, ku mbetet kryesisht me rrebeshje afat shkurtra të shiut. Pjesa më e madhe e Europës shihet që është në kushtet e motit të kthjellët me vranësira të shpeshta por pa rreshje. Vetëm zona e Alpeve do të ketë ndonjë rreshje të izoluar dëbore, ndërsa zonat jugore me sui mjaft të fuqishme të erës, rrebeshje të shpeshta të shiut, sasi të konsiderueshme të rreshjeve të shiut, jo vetëm në Itali, por edhe në pjesë më të madhe të gadishullit të Ballkanit, ku do të ketë edhe mundësi për përmbytje më së shumti në skajin verior të tij. Për sa i përket vlerave termike, nuk ka ndryshime të ndjeshme të temperaturave. Ruhet pak a shumë një vlerë minimale prej 3-4 gradësh në zonën perëndimore, maksimumi mbetet i pandryshuar rreth 10-11 gradë Celsius. Në zonën e Alpeve kemi një rritje të lehtë të temperaturave gjatë orëve të mesditës. Në zonat jugore, një rënje të lehtë të vlerave termike të mesditës, kryesisht në gadishullin iberik dhe mbi Itali, ku maksimumet ngjiten në 16 apo 17 gradë Celsius, por mbeten mjaft të larta temperaturat në skajin juglindor të kontinentit, ku Athina do të shënojë 20 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë. Bashmirë, pafshim.